Koalicioni Bashk Fitojmi është drejtuar prokurorisë së posaçme kundër krimit organizuar e korrupsionit, për të hetuar skemën e manipulimit të zgjedhjeve të mbajtura një vit më parë në Durrës. Drejtuesi politik për këtë qarku, Erd Bylykbashi, shpjegoi se opozita ka gjetur se në procesin e 6 marsit numri I personave që kanë votuar pa shenjën e gishtit është 75% më I lartë se në zgjedhjet e vitit 2021. Verifikimet në terren e një numri rastesh kanë prodhuar indicie se persona që rezultojnë votues nuk kanë qenë në Shqipëri në datë 6 mars 2022, kur opozita kishte vetëm një komisioner në qendrën e votimit. Sipas Bylykbashit, Partia Socialiste synon të përdorë sërish këtë skem edhe në 14 maj. Po bëhen përpjekje të sabotohet funksionimi I sistemit të identifikimit elektronik dhe biometrik të zgjedhësve, nëpërmjet presionit, urdhrash politik të jashtëligjshëm dhe korruptimit të operatorëve teknik të sistemit që ata të mos paraqiten në detyrë më datë 14 maj. Deri tani opozita ka dërguar në SPAK dhe në prokurori të rrethave 25 padi për krime zgjedhore dhe blerje votash.